Faqja Na ishte dikur sjell sot për ju një kujtim të veçantë, një udhëtim në jetën dhe artin e një prej ikonave më të ndritura të kinemas italiane dhe europiane, aktore së madhe Virna Lisi. Një emër që nuk lidhet vetëm me bukurinë, por me dinjitetin, zgjedhjen artistike dhe forcën e karakterit. Virna Lisi lindi në 8 nëntor 1936 në Ancona, Itali, që në moshë shumë të re, fati dhe talenti u takuan. Familja e saj u shpërngul në Rom dhe pikërisht aty, mes rrugëve të qytetit të përjetshëm, nisi rrugëtimi i saj artistik. Ende fëminj, Virna u përfshi në botën e kinemas. Kamera e deshi menjëherë. Por ndryshe nga shumë yje të rinj, ajo nuk u verbua nga dritat, që në fillimet e saj, Virna tregoi se kishte diçka më të thellë se bukuria, kishte inteligjencë artistike. Në vitet 50, ajo u shndërrua shpejt në një nga fytyrat më të dashura të kinemasë italiane. Publiku u magjeps nga pamja e saj klasike, flokët bjond dhe sytë e kthjellët. Por regjisorët zbunohen tek ajo një aktore të vërtet, të aftë të përballonte role të ndërlikuara emocionale. Vitet 60 ishin kulmi i famës së saj. Hollywoodi i hapi dyert. Ajo luajti për krah emrave të mëdhenj dhe ju ofruan role që e portretizonin si simbol bukurie. Por Virna Lisi bëri një zgjedhje të rrallë për kohën. Ajo refuzoi të mbetej i kufizuar në role sipërfaqësore. Ajo zgjodhi Europën, zgjodhi teatrin, zgjodhi artin. Virna Lisi nuk donte të ishte vetëm një ikonë estetike, por një aktore që lë gjurmë. Dhe ja doli. Me role dramatike, historike dhe psikologjike, ajo tregoi një thellësi që e bëri të pavdekshme në ekran. Në çdo film, Virna sillte një qetësi aristokratike. Ajo nuk kishte nevojë për gjeste të mëdha. Një shikim, një pauzë, një heshtje dhe emocioni arrinte tek publiku. Ajo ishte mjeshtre e nëntekstit, e fjalës së pathënë. Karriera e saj u pasurua me çmime të shumta dhe vlerësime ndërkombëtare. Ajo fitoi çmimin për aktoren më të mirë në festivalin e Cannes, si dhe çmimin César në Francë, duke dëshmuar se arti i saj i përkiste gjithë Evropës. Në vitet e pjekurisë, kur shumë yje zbehen, Virna Lisi shkëlqeu edhe më fort. Ajo interpretoi figura historike, nëna të forta, gra të thyera por krenare, duke treguar se talenti nuk ka moshë. Jeta e saj personale ishte e qetë dhe larg skandaleve. Një grua e rezervuar, besnike ndaj familjes dhe profesionit, Virna Lisi jetoi ashtu siç interpretoi, me elegancë dhe mas. Më 18 dhjetor 2014, në moshën 77 vjeçare, Virna Lisi u nda nga jeta, duke lënë pas një trashëgimi artistike të jashtëzakonshme. Por ajo nuk u largua nga kujtesa jon, sepse aktorët e mëdhenj nuk ikin kurrë, ata mbeten në role, në emocione, në histori. Virna Lisi mbetet simboli një epoke të artë të kinemas italiane, një grua që zgjodhi karakterin mbi famën, thellësinë mbi sipërfaqen, artin mbi kompromisin. Ajo na mësoi se bukuria është kalimtare, por talenti i vërtet është i përjetshëm. Faqja Na ishte dikur e sjell këtë video si një shenjë mirënjohjeje dhe respekti për një artiste që i dha kinemas jo vetëm fytyrën e saj, por shpirtin. Virna Lisi jeton ende, në film, në kujtesë dhe në artin që nuk plaket kurrë.